Faleminderit e nderuara kryesuese e kuvendit, të nderuar deputet, kabinet qeveritar, të dashur qytetar, është fakt që sot kemi opinione të ndryshme dhe qëndrime të ndryshme dhe pozicionime të ndryshme në lidhje me njërin nga ligjet më të rëndësishme të vendit, ligjin për buxhet. Dhe po ashtu është fakt që ne arsyetojmë ose kritikojmë varësisht prej qëndrimeve politike që i kemi, mirë po një gjë nuk do të pranuar kur që opozita është penges për implementimin e buxhetit të Kosovës, se opozita është penges për përmirësimin e jetës qytetarëve. Dëgjuam nga diskutimet që pat edhe kryeministri i Republikës Kosovës, zoti Albin Kurti, edhe ministri i financave, zoti Ekuran Murati, të cilët diskutuan për problemet globale, për krizat globale që dhe qëndrojnë dhe për efektin e këtyre krizave edhe në vendin tonë. Dhe po ashtu, pjesa që unë nuk pajtohem absolutisht, është akuza ndaj deputetve të opozitës, të cilët thanë po i dërgojnë ligjet në kushtetuese. Edhe është fakt, deputetet e partive opozitare kanë dërguar shumicën absolute të ligjeve në gjykatën kushtetuese për të vetëm qëllim që të mbrojnë të drejtat e qytetarëve të Kosovës, që të mbrojnë qytetarët e Kosovës nga kalimi i ligjeve të cilat ne kemi konsideruar, të cilat synojnë, dëmtojnë të drejtat e qytetarëve pra nga ligjet që ne kemi llogaritur që janë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës. Dhe u po nga vendime që kanë nxjerrë gjykata kushtetuese që deputetet e partive opozitare kanë pasur të drejtë për shkak se gjykata kushtetuese si gardian i kushtetutës Kosovës kanë nxjerrë vendime të cilat kanë hudhur poshtë në tërsi ligjet e ndryshme që kanë kaluar në këtë parlament nga deputetet e opozitës. Dhe po ashtu është e papranueshme që të akuzohen deputete opozitës për mosuksesin e kësaj qeverie. Për mua nuk më intereson fare se sa kjo mazhorancë, kjo qeveri, a i ka realizuar premtimet e saj që i ka pas gjatë fushatës zgjedhore të mandatit kaluar. Tek e fundit, verdiktin do t'a jep qytetari i Kosovës me zgjedhjet e ardhshme me nën shkurt. Po për mua është më rëndësi të diskutojmë për buxhetin e Kosovës dhe për efektin që ka ky buxhet në rritjen ekonomike të vendit. Dhe po diskutojmë një buxhet që është mjaft i lartë, diçka mbi 3 miliardë 600 milionë. Po e keqja është që prap në këtë buxhet janë para pa shumë pak shpenzime kapitale, vetëm 25%. Ndërsa të gjitha shpenzime tjera janë shpenzime rjedhëse, do me thënë 72%. Dhe atë, në subvencione dhe transfere, 1.155.5 milion, apo 32%, në modra dhe shërbime të cilat janë rritur prej 14.58% në raport me vitin 2024, në paga dhe meditje 25%, e kështu me radhë. Nëse e shqeqojmë planifikimet buxhetore që nga fillimi mandatit saj qeverie në raport me investimet kapitale, kemi pa që në vitin 2021 kanë qenë 18% të buxhetit planifikuara për investime kapitale, në vitin 2022 16.6%, në vitin 2023 19.54% dhe në vitin 2024 25.9%. Po e keqja më e madhe është që edhe këto paratë të cilat kanë qenë të planifikuara për investime kapitale, nuk janë realizuar. Pra, qeveria ka arritur maksimalisht të realizoj ofër 20% apo 40% të planifikimeve që i ka pas për shpenzime kapitale. Dhe nderuar deputet, dashur qytetar, e dini gjithë që efekti, kur nuk ka investime kapitale në ekonomi, është shumë i keq. Kur nuk ka para në qarkullim, kur nuk ka para në treg, si është efekti ekonomik, sa ndikon në rritjen ekonomike. Më herët dëgjova diskutime duke thënë që kjo qeveri është në vazhdim të punimeve në rrugën autostradën Prishtinë-Gjilan, Prishtinë-Pej, Prishtinë-Mitrovicë,
Por ne kemi një autostradë që është duke punuar, është vetëm autostrada për Gjilan, e cila ka stagnuar dhe e cila as që pritet të kryhet në 1-2-3 vite të ardhme. Aty se kanë thonë, e kanë thonë, mirë po realiteti është shumë keq. Dhe nderuar deputet, pavarësisht pozicioneve që i kemi në parti politike, kur të ka një projekt, kur ka një investim kapital të dëbërshëm për këtë vend, e shfrytëzojmë të gjithë. Dhe duhet me ju gëzuar. Po fatkeqësia është që nuk po kemi. Dhe ndoshta mund të krenohemi disa rritje të pagave, me disa subvencione që janë dhënë kategorive të ndryshme qytetarëve, mirë po pajtohen plotësisht që efekti ekonomik i tyre është mjaft i vogël. Dhe nëse e shqeqojmë një qashti tjetër, nëse kemi investime kapitale, realizimi dikon shumë i vogël, as 40% për 9 mujorin e këti viti, ose më saksisht, 36%. Po mështë ishin tenderat një bërimor. Ku do të ishte investimi në projekte kapitale? Kryeministri i vendit, zotë Albin Kurti, me herët tha që në qeverisën e këti pushteti, janë trajtuar të gjithë njëjtë dhe nuk janë krijuar grupet të interesit, nuk janë mbështetur grupet të interesit. Po ku ka mbështetje më të madhe të grupeve interesit se sa me tendera një bërimor? Unë e kuptoj, për shembol, në vitin 2020, kër e patëm kërcënimin nda njerëzimit, pandemin, kër e patëm virusin që ende askush nuk e dinte si do të zhvillohen, e kuptoj edhe negocimin direkt, për shkak se ka qenë një panjohur për gjithë, dhe asë që duhet të diskutoj. Por mund të kuptoj që me tender një burimor të blejet bari për fushat futbolit. Absolutisht nuk mund të kuptoj dhe së mund të kuptoj kur. Apo vaj për automjetet të ndryshme institucioneve, apo shumë gjëra tjera. Se ku jemi me projekte infrastrukturore, se ku jemi me investime kapitale, jë kësha bo një pytje Ministrit Financave, me qenë së është nga Ferizaj. Në ishtë qeverin, para kësaj qeverie, segmenti rrugës pej fshatit Prelez, dhe në fshatin e vjetër, ka qenë kontraktuar qyshat herë, dhe është bërë përurimi i fillimit punimeve, dhe se kemi asë një hap të vetëm, po ka qenë në gjitha buxhetet e vitit kaluar, edhe në vitit para prak, po se kemi asë një metër të regulluar të asoj pjesët të rrugës. Dhe e dini që njerëzit për çdo ditë kalojnë atë pjesë rrugës dhe për çdo mëngjes, sa herë ti bje rrota e makinës në grop, besoj që e dini çka thojnë. Dhe dikan e ngus lemza. Segmenti tjetër, që e kam kolegun nga Lipjani këtu, segmenti nga dalja Lipjanit dhe e të autostrada që është gryer asfaltit që 2 vjetë e gjysë. Ka qenë e para por edhe në buxhetin e vitit kaluar, edhe në vitin para prak. Asni lopot, asni veprem, asni pun, deri me sot nuk është bërë. Le të kalojmë pak të shkollat. Shkolla fillore e mi ndëroku në Kaçanik. Kemi full me amendamentet e buxhetit kaluar, ka qenë të para para një sasi e parave në buxhetin kaluar, asë edhe një gozhd nuk është bërë. Cilë është veprimi qeverisë? Ku janë investimet për komunët e vogla? Dhe kryesorja, Ministri i Financave, o folë këtur në parlament, o shfolë në debatet televizive për kontratën kolektive, që komunat janë bazë katastrofës, që ata punëtorët e komunat zotë të rinti sigurojnë asë pagat. Para me ndoni një komunë e vogla si është Hani e Lezit, ku ju kanë marë gjitha parat nga personat që cilët implementojnë vendime gjithësore, pra nga përmbarusi. Ku është dhe që ka mund të bëjë kryetari komunës? E di që këni thënë që është vendim i gabuar, e di që këni thënë që është vendim jo ligjor, po pse nuk e anulluat, pse nuk e dërguat në kushtetuese, me ndoj që duhet gjithësit parashijet në bugjet që kuvendeve komunale, që komunave tona të ndimuat me para për sfiden më të modhe që e kanë sët e që është implementimi i kontratës kolektive dhe pasoja që i ka në buxhetet e kuvendeve komunale.